إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تجد فلندريمت adhurimet, lavdrimet tona dhe madhrimet i takojnë Allahut të madhnuar. Atë falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet me të drejtë as kush pos Allahut, i cili është një dhe i vetëm, dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam është rob dhe i dërguar i ti. Të ndëruar lëzër, ka disa javë që jemi duke trajtuar një temë të rëndësishme, të cilën e kemi konsideruar si një përkrahje dhe ndihmë të domosdoshme që i duhet çdo kujt prej neve. Fjala është për duan, për lutjen, për këtë lidhje të fuqishme mes neve dhe kryesit tonë. Dhe normalisht kemi përmendur se kjo lutje ndërtohet mbi disa rregulla, ndërtohet mbi disa dispozita që ne si besimtar duhet t'i kushtojmë vëmendje dhe kujdes këtyre rregullave. Në anën tjetër, njeriu që i lutet Allahut të mbanduar shpreson që ai t'i përgjigjet. Dhe kur bie fjala për përgjigjen në lutjet tona, zakonisht njerëzit këtu nuk dinë ta kuptojnë drejt çfarë a thua val është përgjigjeja. Andaj dua sot të flas në lidhje me kuptimin e drejtë të përgjigjes së lutjeve tona. E para që duhet ta kemi parasysh të ndëruar Lazer, kur bie fjala për duan dhe përgjigjen e duas që Allahu na përgjigjen këtë lutje, është se ne jemi duke komunikuar dhe ne jemi duke i drejtuar një krijuesi. Dhe lutja jonë dhe kërkesa jonë nuk është e njëjtë si kur që i abëjmë në jetën e përditshme njëri tjetrit. Prandaj, ne jemi duke i udrejtuar ati që është i gjithdishëm dhe ati që është i urtë, dhe ati që e zbatan premtimin deri në fund. Prandaj, në bazë të kësaj njohje që kemi për Allah në manuar, konkludojmë se nuk ka lutje që nuk përgjigjet Allah i manuar. Nuk ka lutje që Zoti nuk përgjigjet. Por ne kemi lutje që nuk ne janë përgjigjur. Si ti kuptojmë këto, thamë se Allah është i gjithdijshëm dhe ai e din më së miri kohën kur na përgjigjet. Ai e din më së miri kohën kur neve më shumë na përshtatet përgjigjja e lutjes. Dhe gjithashtu ai e din më së miri dhe ai është i urti, i cili e din në mënyrën më të drejtë dhe më të urtë se në çfarë mënyre do të na përgjigjet neve. Prandaj nuk guxon askush prej njerëzve të zgënjehet dhe të ketë mendim të keq për Allahun e manduar. Nga zgjedhjet e kësaj bote jo rrallëherë po na bie që të zgënjehemi, të mërzitemi, të dekurajohemi dhe kështu me radhë nga format e ndryshme të një mërzie që ka plën njeriu. Të zgënjehesh nga krijesa është normale, nga se jo gjithmonë ka mundësi të jetë ashtu si kur se ti e kërkan, apo jo gjithmonë ka mundësi të jetë ashtu si kur se ti e pret. Por nuk duhet kur një ndjenje tirt në përshkan kur bie fjala për raportin me Allahun Azogjel. Më e keqja që ka mundësi me ndodh një njëri është me e hum shpresën në Zotën e Manuar. Nuk ka asë më katë
as problem, as të lashën këtë botë më e madhe, se në qofë se njëri u shgënjet nga Zoti. Duke thënë, se e luta Allahun, kërkova prej ti, por ja prap jam probleme, prap jam të lashe, prap e njëta smundje, prap njëta të probleme, nuk më është përgjigjë Allah i manuar. Thëmë se kja që lusë Allahun mësë më të ndodhë, por në qofë se të ka ndodhë, kjo është me madhe se gjdo problem tjetër. Nga se Allahu Gjelle Gjelalu është ai cili, gjithmon i ndihmon rabëve ti, dhe gjithmon ju përgjigjet, por si ta kuptojnë përgjigjet. Muhammedi sallallahu aleyhi sallam me një rast ju drejtua shokëve të ti, duke ju folët për lutjen dhe duke ju folët për duan, dhe ju tha, kush dën nga ju që e thërret dhe e lutë Zotin e ti, a i gjithësësi do të fitoj njërën nga këto tri të mira. Do të thotë, kush do që e lutë Allahun, do të fitoj njërën nga këto tri të mira. Cëllat janë ato i dërguar i Allahut? E para është e mira e përgjigjës në lutjen që aja ka kërku. E para e fitan përgjigjët Allahun në atë që ka kërkuar për ti. Dhe kjo është mirësi e madhe. Por në qovë se në këtë nuk përgjigjët, a mbyllet kapitulli lutjes, a braktisët lutja ndokujt, absolutisht jo. Vazhdojnë me mirësin e dytë, cëla është, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, në qovë se e arrin përgjigjen, kjo është e mira. Por në qovë se nuk e arrin, atër e mira e dytë, cëla është, Allahu i alargon një të keqen nga kjo botë që ka pas me e kaplu. Në nuk e dim që ka komë në godit. Kosh prej neve e din të ardhmen, kosh prej neve e din të nesërmen, kosh prej neve e din se në qëfar të lashe mund të jetë nesër, nuk din as kosh. E son nga këto të lashe dhe probleme që kam pas në kaplojnë, për shka këtë lutjes, Allahu i ka lërguar. Andaj, ajo që ti e ke lutë Allahun është më rëndësi për ty, por shumë më rëndësishme për ty është të largohet në një keqe që ka pas me të kaplu. E këtë matje mes të parës dhe dytës e dini gjithdikshmi dhe jurti. Andaj ajtë ndëran, ndoshta nuk të përgjigjet në lutjet caktuar nga se edhe në mos përgjigje nuk konë do një dam të madhë për ty. E te i kalan ti, kalan kjo, mirë po me të rukë ajo tjetra e ardhmja, ndoshta mund tjetë shumë e vështirë për ty. Andaj Allahu Gjellewala e këthen lutjen edhe pse përmbajtja asoj nuk është nga drejtim. Por e këthëna tje ku është më mirë për ty që të largohet fatkecia që ka patë mësime të kaplu. Dhe mirësia e tretë e lutjes që ka të bëmi përgjigjën është se Allahu Gjellewala nga njerën nështëta lutja jote dhe përmbajt tja është më rëndësi. Por më e rëndësishme për ty është të deponuat shpërblimi kësoj lutje. Fare mështë preket nga shpërblimi. Dhe Allahu me ta deponu shpërblimin e kësoj lutje për ditë në gjykimit. Atër ku je shumë më i nevojshëm për shpërblime, se që i nevojshëm sot për përgjigje. Do shta këtë nuk mund ta kuptash kur je i kapluar probleme, por nesër kur dalim për Allah të manuar, dhe shumë se sa kemi nevoj edhe për shpërblimin më minimal, do të kemi dëshirë që ndoshta Allahu në shumë lutje, mos në është përgjigjër e të në i kesh deponuar të përgjigje për të në shpërblujër ditë në gjykimit. Nga se njëri ju ditë në gjykimit do të ketë nevoj edhe për thërmin më dvogël të shpërblimit, për grimcën më dvogël të mirësis që të kalan në gjenetin e Allah të manuar. Andaj, aj që lutë Allah në manuar as njëherë nuk humbë, pra ndaj më bështetu në te dhe mos unë gotë në përgjigje, nga se ti nuk e din se cilin nga këto tri mirësi Allah e ka përzgjedh për ty. Ai nuk e përzgjedh njërën nga këto trija, pse ajo që ti e kërkon është e vështirë për te. Absolutisht, nga se nga njëre kër kërkon për njerëzë, thot në dëgja këtë nuk mundem, por në daqë këtë tjetër muna me bo. Të përgjigjet pjesërisht, të ka Allah nuk ka di që ai nuk mundet, por në momentin kër ai përzgjedh diqë për ty, dije, se ka përgjith i gjithdishmi dhe i urti, aj që din për ty e për mu, shumë më mirë dhe shumë më drejt, se që na din për vetën tonë. Aj që përgjith për neve aj që është më e urt dhe më e drejt, shumë më atë për se që ne mund të përgjithin për vetën tonë. Prandaj, lutja është
lidhja ju në fuqishme me Allahun Azogjel, dhe përgjigja është e garantuar në qovë se ne i përmbajemi aso që neve në atakan. Allahu Gjelle Gjelalu në uzot në rrugën e drejt dhe në dhasht mira njetë në kësaj bote dhe në dhasht mira në botën tjetër dhe në ruajt Allahu nga fatkecit e kësaj bote dhe dënimet e botës tjetër. Kërkoni falin nga Allahu nga se Allah është falës dhe është më shiruas. Elhamdulillahi Rabbil Alamin wa afdalu s-salati wa atammu t-teslim ala khayri khalqillahi ajma'in nabiyyina Muhammedin wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Të nërua lezër, kur shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e ndëgjuan këtë sihareq, këtë myshde për përgjigjen nga ana e Allahut azza wa jall, u gëzuan shumë. A dini se si reaguan shokët e tij? Si reaguan shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur dëgjuan se na po fitojmë shumë nga Allahu xhallahu ala nëse lutim? Nuk humbim asnjëherë nëse atij drejtohemi. Than idhen nuk thiru ya rasulullah. Than atëra po i shpeshtojmë lutjet shumë i dërguari Allahut. Po bëjmë shpesh nga se diçka pa fitu nuk po jesim. Çfarë tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Shpeshtone nga se Allah ka edhe më shumë që kini ju. Do të thotë nuk mund të hargjani mirësit e Allahut sa do që i shpeshtoni lutjet. Andaj shpeshtoni nga se jini duke komunikuar me atë që është bujar, me atë që depot e furnizimit janë duart e ti. Prandaj komunikimi Allahun xhallahu ala është komunikimi më i suksesshëm dhe më dobiprurës që ka mundësi ta realizon njeriu në jetën e kësaj bote. Prandaj me të drejt pas gjitha këtyre kuptimeve, Omeri radiallahu ta'ala anhu, ky burri madh, besnik dhe i devotshëm dhe i sinqert dhe njohës i miri islamit, çfarë tha me rastin e duas? Dëgjoni çfarë tha Omeri radiallahu anhu, që të bëhet edhe për neve shembull fjala e tij. Tha, unë nuk e baj gajlen e përgjigjes. Nuk e barti gajlen e përgjigjes, nga se e di se kjo është e garantuar. E qëfar gajle banti, qëfar brengë banti? Tha, unë e barti brengën e lutjes, apo dit lutem, apo i plëcoj unë e kushtet dhe regullat, për ndryshe, nuk e kam gajle përgjigjen, nga se e di gjithsesi se Allah do të përgjigjet. Prandaj, mos u dërzoni, mos u zhgënjeni, mos u mërzitni asë një herë, për diri sa keni besim në zemrët e juaja. Për diri sa keni Allah unë gjëllehu ala, nuk ka vend për dëshprim dhe mërzi. Drejtoju ati, nuk ka sfid në këtë botë që gjynëzën atëherë kur je i lidhur me Allahun. Nuk ka mërzi që mund të dorëzosh para saj atëherë kur je i lidhur me Allahun. Qëfar kuptimi ka mërzia kur Allah është Zotit? E qëfar kuptimi ka smundja kur Zotit Gjelle Gjelalu është i adhruarit? E kështu me radhë. Andaj, po jemi njerëz, mund të dopsohemi, jemi njerëz, mund na kaplan diç nga kja, por nuk duhet të vazhdon gjatë, nuk duhet që në gjyrimi jetës tonë të jetë dëshprimi, mërzia, zhgënjimi e kështu më radhë. Mund të prekemi përkosisht, por ja dalim shpejt, nga se nuk lejon besimin në Allahun që të lëshën rënjë në zemra tona, dëshprimi, e as mërzia, e as pesimizmi, e as dekurajimi, nga se në nëzirë nga gjitha këto situata dhe kriza, besimin në Allahun Azogjel. Lidhja e fort me te, lutja që jemi të bindur se Allahu xhallahu ala do të na përgjigjet. Prandaj për fund të ndrua Lazar, mbani vazhdimisht mendim të mirë për Allahun dhe mos lejoni që as djalli i mallkuar e as një rrethon tjetër t'ua humb shpresën në Zotin, t'ua humb ymytin Allahun azza xhall, t'u shkput nga Zoti, nga se djalli i mallkuar kishte me pas shumë dëshirë në qovë se arin të aull duart juve e mos t'i ngreni ka qëli për t'a lutë Allahu Gjellë Gjellalu. Kjo është dëshirë ati e madhe, por mos lejani, thene gjdo tentativ për dëshprim me këtë bindje se Allahu përgjigjet. Në qovë se nuk më jep atë që kam kërkuar, e din aj më mirë që kam duhet mu. Në qovë se nuk më përgjigjet këtë javë, e din aj kur më përgjigjet. Nga se Jakubi a.s. e luti Allahun për t'ja këthy djalin 20 vite. 20 vite e luti Allahun që t'ja kthen djalin. Allahu i avonoi përgjigjen,
par, kur ja kthej djalin, çfarë ndodhi, nuk e kthau si kur t'ja kështë e kthyer në momentin kër e ka kërkuar. Nga se do t'ishte, një djalësh i rëndamt, por ja vënaj Allahu Gjellewala djalin për t'ja bërë udheqës dhe për t'ja bërë menam dhe autoritet në tokë për t'pas harë për ti ketë njerëzia. Andaj a pat urësit në vënimin e Jusufit a.s. pat urësit madhe për këtë arsye, Allahu Gjellewala në qovë se t'a vënan përgjigjen, ka një urësit madhe këto, ka një dëbit madhe këto, asë se mos të dëshpërë dhe mos të shgënje, por vazhdo me lutje, vazhdo me adhurim dhe vazhdo me mendim të mirë vazhdimisht për Allahun Xhallahu Ala, nga se ajo është lidhja jonë dhe ajo është shpresa jonë. Allahu Xhallahu Ala na i mbush zemra tona me mendim të mirë për te. Dhe Allahu Xhallahu Ala mundsof që gjuhët tona të jenë të lagura vazhdimisht duke përmendur atë dhe duke lutur atë. Dhe bëftë Allahu i madhnuar që gjithmonë të jemi të lidhur me te dhe gjithmonë të kemi shpresë në Allahun e manduar. Dhe pastaj nga kjo shpresë, edhe ne të kemi shpresë për të tjerët, mos bëftë Allahu që të zhgënjejmë apo të dëshpërojmë ata që mendojnë mirë për neve. Allahu na udhëzoft familjet tona dhe na dhashë mira popullit ton, vendit ton dhe njerëzimit mbar botën. Allahu na ruaj nga çdo e keqe dhe fatkeqësi në këtë botë dhe në botën tjetër. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan-nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله